Rritja temperaturave me disa grad duke ka përcyr në shifra pozitive ka ndikuar në letësimin e situatës në shumë zona. Me gjitha të qarkullimin betet problematik në qarku në shkodrës në segmentet rrugore drejt zonave malore, të dhënat e fundit e emergjenceve civile janë si më poshtë. Në aksin kroj hadroj qaf ben rëshen ka 30 cm të borë, mjetet borë janë në punë, aksi i hapur dhe qarkullimi rekomandot me zingjirë nuk paracitën probleme në aksin Hani Hotit Tamar, është hedhur krip nga firma kontraktore, mjetet janë në gadi shmëri dhe po punohet pandër prerje, qarkullimi kryet me zingjirë, por ka pranit e erave të forta. Aksi që aflat është i hapur dhe qarkullot me zingjirë për shkakt ngricave, në aksin fusharës në fush duka gjin, mjetet por pastruhe janë në gadi shmëri, rruga është hapur dhe qarkullimi kryet me zingjirë, vetëm në segmentin rrugor, qaf shlaku i fëtot rrëth 4 km, pjesa tjetër qarkullot pa zingjirë. Në aksin qafmali firë, zmjetet bërë pastruë janë duke bërë pastrimi në aksit dhe qarkullimi kryet me zinqirë ku ka pra njera shtëforta. Në aksin koplik dedaj bog, rruga po pastrot nga kontraktori, kalimi nga kopliku në dritim të dedajve dhe vrithit kryet pa zinqirë, dërsa në segmentin dedaj bog dhe vrith razëm po bët hedhja kripës për shkak të ngricave, ku edhe këtu qarkullimi rekomandohet të kryet me zinqirë. Në aksin la që vaudejës, fusharës mjetët burpastru janë në punë, segmentet që afqet gomësi që ka 20 cm prezencë dhe bore, segmenti gomësi që puk 20 cm dhe puk fusharës 50 cm borë. Aksi është i hapur dhe qarkullime rekomandot me zingjirë në segmentin që afqet puk fusharës për shkak të temperaturave të ulta dhe ngricave në rrugë.